Pak paranisjes së seancës plenare, ish-kryeministri Sali Berisha mblodhi grupin parlamentar ku u shpreh se Ballkani në hapur e mbështeste vetëm Sorosi dhe Lavrov. Kjo nismë sipas tij bllokoi rezolutën që dënonte genocidin serb në Kosovë. Dy persona mbështesin fuqishëm këtë projekt. Ky ishte Sergei Lavrov, i cili nismën e Berlin të quante Ballkani i mbyllur i Brukselit, pa çka se përfshin të gjashtë shtetet, bazohej në Ballkan e shteteve sovrane dhe të barabarta. I dyti ishte Alexis Soros, kumbara i këtij projekti, i cili u emërtua me titullin një artikull që kishte shkruar Jati në vitin 1991. Ballkani i hapur bllokoi rezolutën e genocidit serb për Kosovën. Sali Berisha thotë se rezolutën për genocidin serb në Kosovë Edi Rama e bllokoi si një argat i Vučićit në kuadër të Ballkanit të hapur. Ju jeni dëshmitar se si nga tetori vitit 2019, 4 vite me radhë, Edi Rama u bë zelltar kryesor i projektit antishqiptar dhe anti-europian të Aleksandar Vučić, projektit vendosjes hegemonisë serbe në rajon, të krijimit, siç do thoshte vetë Vučić, të Jugoslavisë së re plus Shqiprinë. Në këtë kontekst, filloi dhe të shëtisë si fantazmë për çarsen Ballkan një aleancë e re, Beograd-Tiran-Shkup. Më herët, kryeministri Edi Rama deklaroi se Ballkani i hapur e ka përfunduar misionin dhe se nisma lindi nga nevoja për të shtyrë përpara procesin e Berlinit, puna për të cilin duhet të vazhdojë.